Shqipe është renditur e dyta në Zvicër, që flitet më shumë pas anglishtes, një lajm i mirë për shqiptarët të cilët punojnë dhe jetojnë në atë vend. Mësuesja Arbërie Vranovci, e cila punon në shkollë shqipe në Zvicër, tha se shqiptarët mbizotërojnë Zvicrën dhe se vetë zviceranët respektojnë gjuhën dhe prejardhjen e komuniteteve të tjera. Sipas statistikave, 3.4% e qytetarëve në Zvicër flasin shqip, shifër për të cilën mësuesja Vranovci u shpreh krenare, ndërsa shtoi se lumturohet kur fëmijë zviceran di shqip dhe komunikon me ta në gjuhën e saj amtare. Vendet ku flitet më shumë shqip janë Zyrihu dhe Gjeneva, tha Vranovci, teksa shtoi se shqiptarët janë integruar në të gjitha fushat dhe institucionet në Zvicër. Ne jemi shumë krenar që gjuha shqipe është renditur e dyta pas gjuhës angleze. Gjuha shqipe zë një vend shumë të rëndësishëm në çdo vend të Zvicrës dhe jemi shumë krenar dhe duhet ta bëjmë edhe më shumë që në ditë të renditet e para. Në Zvicër flitet katër gjuhë zyrtare dhe ky është një lajm i mirë për shqiptarët kudo që jetojnë dhe punojnë. Zyrihu dhe Gjeneva janë vendet ku flitet më shumë shqip. Këtu në Zvicër, nëse nuk di shqip, është një problem i madh, pasi kudo kemi shqiptarë që punojnë dhe shqiptarët mbizotërojnë shtetin zviceran, pasi është shtet demokratik dhe kemi fatin që jetojmë këtu. Unë jam mësim në shkollën shqipe dhe rëndësia e shkollave ka një veçanti të jashtëzakonshme, ku mundohemi që fëmijët që kanë lindur dhe rritur këtu në Zvicër të mësojnë dhe flasin gjuhën shqipe. Janë 300.000 rezidencë shqiptarë në Zvicër dhe mund të arrijnë në 500.000 nëse përfshin edhe personat pa dokumentacion. Në kombëtaren zvicerane kanë luajtur 6 shqiptarë, kemi deputetin shqiptar në parlament dhe kryesisht shqiptarët janë të fokusuar në të gjitha sektorët. Edhe Zvicra është shumë e integruar me shqiptarët, ku gjeneratat e dyta dhe të treta janë të integruar shumë mirë, tha Vranovci. Për Vranovcin, Zvicra është një shtet me demokraci shembullore dhe zviceranët një popull solidar, duke krijuar një bashkëjetesë të mirë mes komuniteteve të ndryshme në këtë shtet të vogël me shumë ngjyra. Përbëjmë një familje shqiptare zvicerane të mirë dhe kemi fatin që zviceranët janë një popull solidar, ku banojnë dhe jetojnë komunitete të ndryshme, ku kryesisht shqiptarët mbizotërojnë në këtë shtet të vogël me shumë ngjyra. Marrëdhëniet me zviceranët i kemi shumë të mira, pasi shqiptarët janë të integruar në arsim, mjekësi, futboll dhe kemi edhe zviceranë që flasin gjuhë shqipe me disa fjalë. Zvicra është një vend me demokraci shembullore, ku respektohen gjuha, prejardhja dhe rrënjët e banorëve të huaj që kanë zgjedhur të banojnë në tokën zvicerane. Unë kam fatin që jetoj dhe veproj këtu në Zvicër dhe me shumicën e fëmijëve të huaj që punoj, shumica i din fjalët bazë të gjuhës shqipe dhe jam e lumtur që fëmijët e zviceranëve mbartin vlerat e gjuhës shqipe dhe kanë një respekt kur më thonë që fëmija im flet shqip, tha Vranovci. Në fund, mësuesja Arbërie Vranovci tha se shqiptarët në Zvicër e kanë obligim moral shpirtëror të ruajnë vlerat e kombit dhe gjuhës shqipe. Në bazë të një studimi të kryer nga Zyra Federale e Statistikave, për herë të parë në Zvicër më shumë njerëz flasin gjuhën shqipe se atë portugeze. Për shumë vite, portugalishtja ka qenë gjuha e huaj e dytë më e folur në Zvicër pas anglishtes. Tani kjo ka ndryshuar. Sipas të dhënave të reja të Zyrës Federale të Statistikave, në vitin 2022 kishte rreth 292.000 folës të shqipes në Zvicër, ose 3.4% të qytetarëve.